këngë të cilën unë kur punoja në Top Albania Radio në vitin 1998-99, këtu në Shqipëri ka patur boomin, kërkohej nga dhjetra, ndoshta edhe qindra telefonues në programin me kërkesa që ne kishim një këngë për ty. Uj Kupla ka qenë për një periudhë të gjatë kohore çdo ditë e pranishme. Po më duket, më kujtohet, më kanë përmendur dikush që në Shqipëri dëgjohet shumë kjo këngë, edhe zotëria juaj. Po. Vjen mirë. Jam lodhë nga mërzit, jam gotë me dalavere, unë busha politik, vendosa me praktis, më le të qetë, të vjen shumë më mirë, me më sjellë në kishë, e ke pak vështirë. Thank you.